Maschallah, maschallah, fallen wir schon. Ich glaube nicht, dass wir verwandt sind. Sepo Lazdro, schon bekannt hier. Vom Falaki Snap Nukam. Moving Catch. Catch muss auf beim dir schon schalamen. Schalade tut sich fast. Ich kann du nie ersetzt per Mu, ich schala nicht in Seneca. Lum Tisch ist gegolde. Samir, falling in the earth show. Dun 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 dun. Ül İbrahim'i përshëndetje. Dun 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 dun. Bjemrën qysh shkrunjen e por, une bjemrën e kam e i. I e dojve i kan b. B, i. Emrën e ko bubi, b, u, b, i, b, u, b, i. Red Bullat. O, shumë i du në Red Bullat. E trend jam asë Red Bullove. E trend, e trend. Une, mus me pi një Red Bull në ditje, une e pranolla. Bet kup, kuft, unë kop si kliti. Të marajt, të mës. Me më pas më ofërë, une mus me pi Red Bulla i mës njerëzit, i ho. Duhet mu tut pe me. Dhe djoli jam i kod qef. Ko shike e dojve koke. Po po kishe, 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 kishe. I love you, puta ka. Up north, I'm dear show. Rëj! Manjak. Ajë, sa jo? Kumaj na vanina? Sa? Kani e gëllupo? Dhe gjyshe jam 79 vjet i komarë, por zëtin. Ajo veç i tuja fut. Arraj! Alberto. Offer Augsburg, okej? Mirë. Dhe gjyshe së përme me ta besu, një gjyshe 79 vjet me rëtë bëllëndur, së përme paramenduen. E hangë shvetë, zemër. A, gjysh, oke, më falj. Eurosport, nana, Makarov, nana. Nuk këllu më vani këllu një këllu, në këpallë pakët sa pintu më bura. Sa më do këtë më dullë kësmiti, YouTube e zbesej. Jam shumë dhe, dam shumë. E di, unë e motër me ditë së nolëve, jam unë e di që janë të keqë. Prapë se prapë i bi, unë e parë të bulla së më menetë. E të ratë jam asë rëtë. Për 5-30 janë. Nëse më shëhni na herë t'i ka nervës, dine mirë që s'kom pi Red Bulla. Ma mi e mësë më falni. Kur të më shëhni e lumë tërë, shtu që e dine e kom pi Red Bulla, jam e knaqë. E që të cume jam. Coca-Cola a Red Bull. Red Bull. Red Bull. Red Bull. Red Bull.
mga sa kanila kuliyan. Ito, di ba sa mga tao ito? Alam mo kita, di ba? Parang baka natin. Hindi mo kata sa mga Red Bull letit чат в лякунту.